Fitimet dhe aksionet e Samsung shihen në rënie. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Fitimet e kompanisë gjigande Samsung ranë me 32 në tremujorin e tretë. Pavarësisht një pritshmërie në rënien e rezultateve, këto ishin shumë më të ulta nga çfarë shikohej. Frika e një recesioni global nënkuptonte rënien e kërkesës për pajisjet elektronike dhe çipat që përdoreshin për të fitimi i vlerësuar ra në 7.67 miliard dollar nga korriku në shtator, nga 11.2 miliard dollar një vit më parë. Kjo ishte rënia e parë e Samsung nga viti në vit në gati 3 vjet. Kompanit dhe konsumatorët janë përballur me inflacion në rritje dhe kanë shkurtuar shpenzimet e tyre. Blerësit e qipave për memorien, si prodhuesit e smartphoneve dhe kompjuterve, kanë frenuar blerjet e reja. Analistët thanë gjithashtu se dërgesat e smartphoneve të Samsung ranë rreth 5 nga viti në vit në tremujorin e tretë. Pavarësisht se firma lançoi telefona të rinj gjatë kësaj periudhe, aksionet e Samsung ranë me rreth 30 këtë vit.